Me editarin e Kosovë, ekspertët së drejtës ndërkombëtare thanë sot në Prishtinë se betejë për njohjen e pavarësisë së Kosovës do të vazhdojë dhe pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Profesorët së drejtës ndërkombëtare nga universitetet e njohura në Evropë dhe Shtetet e Bashkuara thanë se shteti i Kosovës, pavarësisht vendimit të gjykatës, nuk do të zhbëhet, siç nuk do të zhbëhen as dhe njohjet e deritanishme nga 69 vende të botës. Nga Prishtina njofton Leonat Shehu. Analiste, ekspert vendas e ndërkombëtar të drejtësisë thonë se pavarësisht qëndrimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, betejë për njohjen e pavarësisë së Kosovës do të vazhdojë edhe pas këtij vendimi. Këto komente u bënë në një konferencë ndërkombëtare lidhur me strategjitë dhe politika që duhet të ndërtojë Kosova, pas opinionit këshillënës të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë që u mbajt sot në Prishtinë. Stefan Talman, ligjerues në Universitetin e Oxfordit, duke cilësuar kërkesën e Serbisë të paraqitur para gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë si të kufizuar, tha se janë tri përgjigje të mundshme që gjykatësit mund të japin. Zoti Talman tha se edhe pas vendimit të gjykatës për ligjshmërinë e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, betejë siç e cilëson ai për njohjen e pavarësisë do të vazhdojë. Now, if the court sticks to the question, as I said before, it will not say anything about statehood, self-determination or recognition, because these are all very different questions. Nëse gjykata i përmbahet pyetjes, ajo nuk do të thotë asgjë për statusin shtetëror, vetëvendosjen ose njohjet, sepse të gjitha këto janë çështje të ndryshme nga kërkesa që është paraqitur në gjykatë. Kjo do të punojë në favor të gjitha vendeve tjera, sepse kërkesa dhe përgjigjja në të ka të bëjë vetëm me obligimet e Kosovës dhe nuk i përket asnjë obligim shteteve tjera. Kufizimi i pyetjes do të mundësoj shteteve që e kanë njohur tashmë Kosovën që të thonë se kanë patur mundësi ta bëjnë këtë sipas ligjit ndërkombëtar, kjo sepse mendimi këshillënës i gjykatës nuk i ka parandaluar ato që të bëjnë një gjë të tillë, sepse ai nuk merret me këtë çështje. Çfarë do forme që mendimi gjykatës të jetë, për mua ai nuk do të jetë i qartë. Debati ligjor më me rëndësi ai politik, si dhe ajo që unë e cilësoj si një betejë për njohjen e Kosovës do të vazhdojë. Edhe ligjeruesi nga Universiteti Cambridge-it Mark Weller thot se gjykata ndërkombëtare e drejtësisë do ta ketë shumë të vështirë që të mbajë një qëndrim të qartë në favor të njërës apo palës tjetër. It is traditionally very reluctant to make rulings, give opinions where it knows that they are not in accordance with the political realities, where it knows that these are likely to be bypassed by reality and ignored. Tradicionalisht ajo ka hezitime që të marrë vendime ose të jap mendime, kur e di se ato nuk janë në përputhje me realitetet politike dhe se ato mund të anashkaluohen nga realiteti dhe do të ignorohen. Duke deklaruar se Kosova mund të ketë shkelur ligjin ndërkombëtar, kjo nuk do të jetë atraktive sepse Kosova nuk do të zhduket si pasojë këtij vendimi dhe nuk do të zhduket si shtet. Edhe shtetet që e kanë njohur atë nuk do t'i zhbëjnë njohjet, dhe me që gjykatat kanë edhe një ndjenjë të realitetit, ato nuk pretendojnë të marrin vendime që janë në kundërshtim me realitetin ndërkombëtar. Autoritetet politike në Kosovë thonë se pavarësisht se cili do të jetë opinioni gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, vendi do të fitojë njohje të reja dhe do të ketë ecje përpara drejt integrimit në strukturat euroatlantike. Në nëntor të vitit të kaluar, gjykata ndërkombëtare e drejtësisë i përfundoi seancat dëgjimore mbi ligjshmërinë e shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Ky proces vuri përballë njëra tjetrës jo vetëm Kosovën dhe Serbinë, por edhe 26 shtete të tjera, 14 nga të cilat ishin në favor të pavarësisë së shtetit të ri. Në Kosovë ishin vlerësuar lart paraqitjet e atyre vendeve që ishin në mbështetje të pavarësisë së saj. Periudha pas marrjes së vendimit të gjykatës pritet të hapë rrugën për bisedime ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit për çështje praktike të interesit të ndërsjellë. Por derisa Beogradi shpreson në rihapjen e bisedimeve për statusin politik, Prishtina thot se kjo është çështje e kryer. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.